gazetari Mikel Marsi, i cili na tregoi në edicionin e orës 15 që edhe stacioni pompave që bën largimin e ujit nga qyteti ka dalë jashtë funksionit. Por, Mikel, çfarë po ndodh atje tani, si po zgjidhet situata? Kënë të ardhë ju përshëndes, ashtu si që raportuam në edicion e lajmeve të orës 13 për një situatë emergjente, mund të themi, në stacion e pompave të hidrovorit të qytetit të Vlorës, ku përshkak të punës pa pushim të një nga pompa të hidrovorit, e cila më pas është përfshina flakët i gjithë stacion i pompave, pra dhe tre pompat e tjera janë fikur nga punojësit e hidrovorit qytetit. Kjo ka bërë që situata të përkejsë sohet edhe më shumë pasi disa rrugë në qytetin e Vlorës kishin rreshje dhe prezencë ujë. Në fakt pas një ore pasi është shtirur dhe përgjesi i këtyre pompave cili ka mundur ta vënë në punë këtë pompë, kjo pompë hidrovori i qytetit është vënë sërish në punë dhe siç duket pas me tërheqja e ujit ka bërë punën e vet ku prezenca e ujit në lagjen Pavarësia numër 3 është tashmë e pastër dhe prezenca e ujit e cila shkonte deri në 1 metër e 20 cm ditën e sotme është larguar dhe punojësit ose më sakt punojësit e bashkisë vijojnë të jenë në teren për pastrimin dhe heqjen e mbeturinave të cilat gjenden për gjatë gjithë këtij aksi rrugor. Mikel Marsi, falenderojmë për informacionet që solla.